që kanë impact tek banorët. Dhe në bazë të ankesave teksoj duhet të ndërhyet pikërisht nga inspektoriati në mënyrë që të frenohet pra aktiviteti deri në mbylljen e aktivitetit, paktën kështu përcakton ligji. Dhe në rast se ka pra një rezistencë mund të kërkohet ndihma e policisë. Ndoshta kjo do të jetë një tjetër çështje në Endam së bashku e sollëm në vëmendje në morinë të gjitha detajeve të cilat ne po i përcjellim së bashku. Ndërsa këtë janë pamje që